Kemi edhe këto konspiracionet, apo mos i themi tash. Po pse jo? Të ndeshjeve. Si thua ti? Po thuaj një ato. Kur bëhet për çdo gjë konspiracion, pse mos bëhet në futboll? Domethënë te ky grupi i Jo, në futboll ka çdo ditë konspiracion. Po dakor, po. Mos besohet. Është më theksuar biles. Grupi i Francës, Gjermanisë dhe Portugalisë. Dhe Portugalisë, tash po vlerësohet sikur po luhet që me llogarira. Jo me llogarira, okay, po duan ti ngjecin dikujt vendin e parë. Kjo në futbol është që kush të dali i pari, në këtë grup luhet që kush të mos dali i pari.